Përshëndetje zonja dhe zotëri, ju flas drejt për drejt nga studio e infomagazines këtu në Klan Kosova. Unë jam Kushtrim Sadiku, do të jem me ju gjatë minutave në vazhdim. Këto ishin zhvillimet kryesore që shënuan ditën deri në këto momente. Shefja politikës jashtme Federica Mogherini ju përgjigj kritikave të kryeministrit Ramush Haradinaj, i cili akuzoi atë për mbytje të dialogut. Mogherini tha se dialogu është në nivel presidencial dhe se BE po e kryen punën e vet. Dia Demokratike dhe vetëvendosje kanë kundërshtuar kategorikisht mbështetjen e platformës për dialog. Dy subjektet politike kanë dalë me qëndrime të kundërta përse i takon debatit nga distanca të kryeministit Haradinaj dhe kryediplomatës evropiane Mogherini. Sheshi i Prishtinës është mbuluar sot me flamoj amerikan, shkas për këtë është lajmi që erdhi për rritjen e grantit të sfidave të midhjeçare në Kosovë, teksa qytetarët sot menduan se po falenderohet Amerika për krijimin e ushtrisë së Kosovës. Në studion e infomagazine zonja o zotëri, pas pak do t'jem bashkë me zëvendës ministrin e forcës së sigurisë së Kosovës, do t'jem Burim Ramadani për diskutuar mbi atë se si do të themelohet ushtria e ardhshme e Kosovës dhe cilat janë modalitetet, cilat janë rreziqe dhe çfarë do të ofrojë FSK-ja me mandat të ndryshuar. Edicionin e sotëm e nisim me lajmin se zëdhënësja e BE-s Maja Kocianqic tha se dialogu midis Prishtinës dhe Beogradit është në nivel presidencial dhe se roli i shefës së diplomacisë evropiane, Federica Mogherini, është të ndërmjetësoj këtë dialog. Ajo ju përgjigj deklaratave të kryeministit Kosovës, Ramush Haradinaj, se Mogherini ishte fajtore për ndërprerjen e dialogut. Këto deklarata i ka dhënë sot gjatë një adresimi për medie në Bruksel, kur është pyetur për kritikat e fundit të kryeministrit Ramush Haradinaj. Por çfarë tha Haradinaj për Mogherini? Një ditë më parë, kryeministri kosovar tha se është kryediplomatja evropiane e cila po mbyt dhe e ka mbytur në fakt dialogun ndërmjet dy vendeve. Ndjekim kronikën vazhdim. Shefja diplomacisë evropiane Federica Mogherini zërë se do shihet e buzëqeshur edhe një herë pranë kryeministrit të Kosovës. Ramush Haradinaj ishte jashtë për të marrë ndaj Mogherinit, e cilat të hënën tha se përkrah marrëveshjen e mundshme finali Kosovë-Serbi edhe nëse në të përfshihet ndryshimi i kufirit, por jo në linje etnike. Zonja Mogherini e ka mbyt dialogun, pra e ka mbyt, e ka çrregullu nga një dialog për normalizim, e ka kthyr në dialog për territore, për kufi, për shkëmbime, që në Ballkan dihet çka nënkupton destabilizim, është i papranueshëm për mua, pra qëndrimi i saj është i papranueshëm. Edhe kuptohet që nuk vlen. Pra mendimi i saj për ne nuk vlen. Kryeqeveritari kosovar pohoi se asesi nuk revokojnë taksën 100% për mallet e Serbisë dhe Bosnjës. Ndaj shtetit të parë me të cilin Kosova ka plot të lashe, Haradinaj e pranoi se qeveria ka një listë tjetër të masave si reciprocitet, të cilat tash për tash nuk do t'i aktivizoj. Nuk do të shkojshim në hafa tjerë, pra se nuk do të ndryshonte shumë efekti i kësaj, por do të shkojshim këto masa në rast se Serbia vazhdon agresionin e vet që ka vepruar të kaluar. Në paraqitjen mediale ku kishte gazetar të shumtë edhe nga Serbia, Haradinaj dha porosi në shqipe serbisht. Mesazhi i shkoi për popullin shumicë në Kosovë, që sipas Ramush Haradinajt nuk bën t'i gëzohet taksës 100%. Si Kosovë, si popull, si politik, edhe do t'i kryjmë detyrat tona për perspektivën tonë pra evropiane. Ramush Haradinaj krejt këto qëndrime tha se do t'i thotë edhe të hënën që vjen në Bruksel, kur mbahet takimi i nivelit të lartë Kosovë-BE për marrëveshjen e stabilizim asociimit. Ndonë se shpesh gjatë vitit që po ikën, është shprehur i bindur se në fund të 2018-s mund të ndodhë liberalizimi, kryeministri Kosovës më nuk mund ta thotë një gjë të tillë. Ç'është? Pak ditë kanë me, nuk di si me ta. Pak ditë kanë me. Ndërkohë, dy subjektet politike opozitare, Liga Demokratike e Kosovës dhe Lëvizja Vetëvendosje kanë dalë me qëndrime të ndryshme përse e takon debatit në distancë Ramush Haradinaj e Federica Mogherini, por që dyja subjektet politike nëpërmjet konferencave për medie kanë kundërshtuar kategorikisht mbështetjen e platformës së mundshme prezantuar së fundmi nga PSD se si t'i qasen dialogut në këtë fazë përfundimtare. Ndjekim kronikën. Partia më e madhe opozitare në Kosovë doli në mbrojtje të shefes së diplomacisë evropiane Federica Mogherini.
Këtë e bëri shefi grupit parlamentar të Lidhjes Demokratike të Kosovës Abdullah Hoti, i cili reagoi një ditë pasi që kryeministri Ramadani kritikoi ashpër kryediplomatën evropiane. Haradinaj të martën nuk pranoi dot qëndrimin e diplomatës italiane, e cila të hënën tha se nuk përjashton mundësinë që Kosova Serbia të lëvizin kufirin për jo në linje etnike. Deklarimet e kryeministit besoj që nuk i shërbejnë kauzës edhe qëllimit që ka shteti Kosovës për integrim në BE. Hoti nga selia LDK-s kërkoi që Kosova të shkojë sa më parë në zgjedhje. Ai hodhi poshtë mundësinë e pranimit të planit të partive në pushtet dhe PSD-s opozitare që së bashku të formojnë ekipin negociator në dialog me Serbinë. Ai plan vendoste si bashkëkryesues të ekipit Fatmir Limaj në Nismës e Shpend Ahmetin e Partisë Socialdemokrate. Qeveria para së gjithash duhet të legjitimohet nga qytetarët për të vazhduar më tutje. E në veçanti mendoj që ka nevojë edhe për PSD-n që të merr legjitimitet qytetarët. Në një gojë me LDK ndolen edhe opozitarët tjerë të vetëvendosjes. Nënkryetari Besnik Bislimi drejtoi akuza në adresë të ish bashkëpartiakëve. Ne konstatojmë se ekipi negociator nuk ka nevojë për një bashkëkryesim me një 2% tjetër. Ju informoj që PSD-ja ka dalë publikisht me këtë idenë e projekt rezolutës në fillim të dhjetorit, por në fakt pazarin e ka bërë që në fillim nëndorit. Megjithatë, VV ndryshon nga LDK-ja kur është në pyetje kritika ndaj Bashkimit Evropian dhe liderëve të saj. Serbisë integrimin në BE është hapur edhe shumë më herët, ndërkaq që Kosovës janë ofruar edhe marrëveshje ndoshta jo standarde si ajo mesaja që kemi ne. Jashtë qëndrimeve politike, dy partitë opozitare i kanë dhënë përkraje të plotë themelimit të ushtrisë. Si në lidhjen demokratike, ashtu edhe në vetëvendosje thanë se votat e tyre do jenë pro në blok gjatë seancës të së premtes, kur pritet të ndryshojë mandati Forcës së Sigurisë së Kosovës. Ndërkohë në mbrojtje të Mogherinit doli presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ai hodhi poshtë pretendimet e kryeministit kosovar Ramosh Haradinaj se shefja e diplomacisë evropiane është fajtore për situatën aktuale në dialog. Ai tha se vetëm Beogradi dhe Prishtina mund të fajsohen për këtë dhe se nuk ishte dakord me Haradinaj se Mogherini e ka shkatruar procesin e dialogut në Bruksel. Nga Brukseli kthehemi në Prishtinë, sheshi kryesor është mbuluar sot me flamuj të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Shkas për këtë është lajmi që erdhi për rritjen e grantit të sfidave të mijëvjeçarit në Kosovë, teksa qytetarët u pan të hutuar se mbase vendosja e flamujve të Shteteve të Bashkuara të Amerikës do të thotë mbështetja dhe falënderimi që Kosova jep Amerikës për krijimin e ushtrisë. Ndjekim kronikën. Simbolin e shtetit Amerikan do të donin që për herë ta shihnin duke u valvitur në kryeqendrën kosovare. Për këtë dëshirë, kalimtare që u intervistuan këtë të mërkur nga klanin e përsheshit kryesore të Prishtinës kanë një arsyetim. Për Kosovën mos më konë Amerika, Evropa e kish fundos. Bile shumë prej tyre mendojnë se e dinë edhe arsyen pse këta flamuj u vendosën pikërisht në këtë kohë. Unë e di për ushtrinë, mi falëndëru shtetin amerikan, unë e di për çata. Por sipas zyrtarëve të qeverisë së Kosovës, ky nuk është qëllimi pse u vendosen ata. Si shem falënderimi për partneritetin dhe mbështetjen afatgjate të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, konkretisht pas marrjes së lajmit të djeshëm nga drejtori ekzekutiv i agjencionit për të korporatës së sfidave të mijëvjeçarit Jonathan Nash, i cili ka konfirmuar kryeministrit Haradinaj që kjo agjenci do ta mbështesë Kosovën me miliona euro të tjera në kuadër të marrëveshjes kompakt. Zëdhënësja e ekzekutivit kosovar Donjeta Gashi shtoi se për këtë veprim të qeverisë nuk u desh të shpallet tender. Këta flamuj janë nga fondi shtetëror që i kemi, janë vendosur nga protokolli i shtetit. Flamujt janë blerë në kohën kur Joe Biden ka vizituar Kosovën. Simbolet e SBA-s, Gashi tregoi se ditëve në vazhdim do të vendosen edhe në komuna tjera të Kosovës. Por çfarë më saktësisht nënkupton rritja e grantit të korporatës së sfidave të mijëvjeçarit për Kosovën? Çfarë do të thonë milionat më shumë, të cilat u prezantuan fillimisht nga kryeministri i vendit Ramosh Haradinaj? Në vazhdim do të ndjekim deklaratën e koordinatorit të korporatës së sfidave të mijëvjeçarit, Petrit Selimi, i cili flet në hollësi.
dhe është lajm i mirë sepse tregon që Kosova ka pas progres në qeverisje, këto mjete japën vetëm pas progresit në qeverisje. Në anën tjetër është edhe një mënyrë, një sfidë që qeveria e Kosovës, institucionet, shoqëria civile të bashkëpunojnë që ky progres të jetë afatgjatë dhe stabil. Tashmë ata një analizë kanë bërë 2 vjeçare, ku vërtetu që mungesa rrymës është problem i madh për sektorin privat, sundimi i ligjit është një problem dhe me siguri në kuadër të këtyre 2 fushave, sidomos në sistemin energjetik, në projektet e energjisë të ripërtrishme, në projektet ndryshme të energjisë, do të konsiderohet edhe ndihma e ardhshme e MCC-së. Ndërkohë, kryeparlamentari Kadri Veseli po e vazhdon vizitën në Shtetet e Bashkuara, ku është ndalur në Universitetin Kombëtar të Mbrojtjes në Washington. Veseli ka thënë se ky institucion mbështet ngritjen profesionale për oficerët e Forcës së Sigurisë së Kosovës dhe Policisë së Kosovës. Aty ai takoi zëvendës admiranin Fritz Rog, të cilin e falenderoi për përkrahjen, por edhe nën kolonelin e FSK-s Enver Vocën, si dhe majorin e Policisë së Kosovës Luan Keka, të cilët po kryen studimet në këtë universitet. Nuk është vetëm Shtetet e Bashkuara të Amerikës që po e mbështesin krijimin e ushtrisë së ardhshme të Kosovës, është edhe Britania e Madhe që po e mbështet formimin e transformimit të FSK-s në një ushtri. Këtë e ka bërë ditur ambasadori i saj në Kosovë, Rory O'Connell, përmes Facebookut, duke thënë se Mbretëria e Bashkuar beson se është e drejtë e Kosovës të krijojë forcat e saj të armatosura. Ai më tej ka inkurajuar Kosovën të sillet me përgjegjësi e transparencë dhe në konsultim me aleatët e NATO-s dhe të respektojë angazhimin e saj ndaj KFOR-it, përfshirë këtu edhe shkëmbimin e letrave të viteve 2012-2013. Ndërkohë, sipas medjeve serbe, Amerika i ka vënë në Serbisë një kusht nëse dëshiron t'i hiqet taksa nga Kosova. Kushtin për këtë e ka bartur zëvendës ndim sekretari i shtetit Matthew Palmer gjatë një takimi me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić. Sipas medjeve serbe, Palmer ka thënë se nëse Serbia dëshiron që Kosova të hiqë taksën, atëherë duhet të ndalojë fushatën e egër për tërheqjen e njohjeve të Kosovës nga vendet që veç më e ka njohur. Mirë po Beogradi zyrtar ka hedhur poshtë ofertën e Shtetet e Bashkuara. Është ministri i punëve të jashtme Ivica Dačić që ka thënë se SBA-ja shpreson kot sepse procesi i çnjohjeve është i pandalshëm. E ish kryeministri i Britanisë së Madhe, Tony Blair, që ka takuar ditë më parë presidentin e Kosovës, është më tha që ka bërë me dije se takimi ishte privat. Kështu është përgjigjur për BIRN, instituti Tony Blair për ndryshimin global, ku edhe është mohuar përfshirja e ish kryeministrit britanik në ndonjë projekt për Kosovën. Është raportuar se instituti Tony Blair ka kërkuar që ta punësojë një këshilltar për të këshilluar zyrtarët serb sa i përket qeverisjes. Instituti ka konfirmuar se ka një projekt që po vazhdon në Serbi që ndihmon në ofrimin e shërbimeve publike. Sipas tij, kjo është pjesë e punës së gjerë, jo fitimprurëse të institutit që përkrah qeveritë gjithandaj nëpër botë dhe sigurohet pa asnjë kosto për qeverinë e Serbisë. Ndërkohë, kryediplomati kosovar Begjet Pacolli ka takuar homologun e tij gjerman Heiko Maas. Me këtë rast Pacolli ka kërkuar nga Maas shtyrjen përpara të procesit të liberalizimit vizave për shtetin e Kosovës. Kryediplomati kosovar gjatë qëndrimit në Francë ka marrë pjesë në konferencën franko-gjermane të luftës kundër trafikut të armëve të zjarrit në Ballkanin Perëndimor, ndërsa ka zhvilluar disa takime dhe me homolog të tij. Maas citohet të ketë kërkuar Kosovës që të anullojë ose të paktën pezullojë zbatimin e taksës prej 100% që Prishtina ka vendosur ndaj mallrave serbe. Me këtë temë besim edhe më tutje, shteti i Bosnjës dhe Hercegovinës, që po ashtu përveç Serbisë po ballafaqohet me sanksionet e Kosovës, ky shtet po kërkon nga Prishtina me kërkesë të veçantë pra për suspendimin të saj në CEFTA dhe për marrëveshjen e stabilizim asociimit. Mirë po këtyre pohimeve nuk po i friksohen në Prishtina, apo thonë se këto masa janë vështirë të realizueshme. Bosnia-Hercegovina nuk po mund të përballojë taksën prej 100% që Kosova ka vendosur për mallrat e saj dhe të Serbisë.
Prandaj ministri i tregtisë së jashtme nga Sarajeva, Mirko Sharović, ka paralajmëruar ankesë direkte në Bruksel për veprimin si pastime pasoja të Prishtinës. Zatražimo suspenziju Kosova. Një nga masat e mundshme nëse Kosova është dhënë me taksën 100% është që të kërkojmë suspendimin e saj nga CEFTA, por do të kërkojmë edhe suspendimin e saj nga MSA-ja. Ata do të takohen me 17 dhjetor, ndërsa ne do ta njoftojmë për këtë komisionerin për zgjerim Johannes Hahn dhe përfaqësuesen e lartë për politikë të jashtme të BE-s Federica Mogherini. Drejtuesit të qeverisë së Kosovës edhe të marrëdhënien e kanë përsëritur se Prishtina zyrtare nuk tërhiqet nga 100% dhe se nuk presin masa nga Bashkimi Evropian. Se masa që i kërkon ministri Sharović janë vështirë të realizueshme, thotë dhe hulumtuesja në grupin për studime politike dhe juridike, Arbresha Logja. Si në shumë marrëveshje tjera ndërkombëtare ekziston klauzula sovranit, që në kupton që shtetet nënshkruese të marrëveshjes mund të aplikojnë masa ndaj shteteve tjera anëtare, nëse ato shtete interferojnë në politikën e tyre të brendshme apo në një farë mënyrë mundën me cenu aspekte të ndryshme të interesit të tyre kombëtar. Megjithatë, sipas Logjës, mekanizmat që parashojnë suspendimin e MSA-s për një vend ekzistojnë. Por pa ndodhur një shkelje sistematike, nuk mund të bëhet një gjë e tillë. Në anën tjetër, duhet me tekstu që MSA-ja është kriter në kuptim të zgjerimit, procesit zgjerimit Bashkimin Evropian. Dhe neve si Kosovë do duhemi na afektu në këtë proces. Shteti i Kosovës vendosi taks 100% ndaj mallrave të Serbisë dhe Bosnjë-Hercegovinës që nga 21 nëntori i këtij viti. Kthehemi edhe një kryeministri i vendit Ramadani, i cili ka reaguar në lidhje me ftesat e fundit që u janë bërë ish-sheprorëve të ushtrisë lirimtare të Kosovës për të intervistuar nga gjykata speciale. Ramadani ka thënë se kjo është vetëm një fortunë e kohës nga e cila secili do të dalë më unik dhe më i fortë. Përmes llogarisë së tij në Facebook, shefi i qeverisë, një herësh ish komandant i zonës operative Dugaxhinit Ramadani, thekson se askush nuk ka drejt të turpërojë Kosovën, ta pengoj apo të shmanga drejtësisë, pasi thotë se lufta UÇK-s ishte e pastër. Tutje, ai ka shtuar se qeveria e Kosovës do t'ju qëndrojë afër luftarëve të lirisë të gjitha etapave dhe është e gatshme në çdo kohë të ofrojë ndihmën e nevojshme për mbrojtjen juridike. Fokusohemi në vazhdim në arsim, ndalemi në bibliotekën kombëtare, ku është promovuar libri i fundit i cili në plan të parë ka udhëhecit e institucioneve arsimore, më saktësisht drejtorët për cilë ka patur goxha shumë kritika. Detajet i marrim vesh nga kronika në vazhdim. Kosova ka numrin më të madh të analfabetëve primar dhe funksional në Evropë. Të parët nuk din as shkrime as lexim, derisa të dytët janë në gjendje të lexojnë mekanikisht, por jo të kuptojnë çfarë kanë lexuar. Këto në fakt janë të dhënat të UNESCO-s, të cilat janë përdorur në librin Drejtorët shpëtimtar të kombit të autorit Halim Hyseni, që u përurua të mërkurën në bibliotekën kombëtare. Hyseni, që është njëri nga njohësit më të mirë të veprimtarisë edukative arsimore në vend, në librin e tij ka dhënë 54 leksionet e para për aftësimin e drejtorëve për shekullin 21. Personalitet integruar që kanë kompetenca të shekullit 21 dhe që mbi të gjitha janë të ndershëm dhe human. Sipas Hysenit, sistemi i lënduar arsimor është produkt i qeverisjes së pas luftës që solli në shkolla drejtor partijak. Në vendet e drejtorëve të vendosin jo mbi baza partijake, po mbi baza të meritokracisë. Me këtë tezë të Hysenit pajtohet edhe drejtori i arsimit në komunën e Prishtinës, Jonus Salihaj. Gjitha partitë i kanë shtitur në arsim. Bile Salihaj para audiencës ku pati edhe politikan përmendi fakte shqetësuese për sistemin arsimor. Përfshirja e njerëzve në arsimin e lartë, të ne është na jemi kampion në Evropë. I kemi kaluar për shtetet e BE-s. Po analfabetizmi funksionar po na rritet. Ai nuk e la pa e përmendur edhe PISA dhe rezultatet e saj shokuese të vitit 2015, por ky test nuk pritet të dalë më mirë as në rezultatet në vijim. Rreth 83-86% e nxënësve të moshës 15 vjeçare që e përfundojnë arsimin e obligueshëm do të jenë analfabet funksional. E thot profesor Halim Hyseni jo. Libri i Hysenit sipas recenzentit Jahaj do të jetë një udhëzues. Flasim në vazhdim për shëndetësi, është ministri i këtij dikasteri Urani Ismaili, që gjatë raportimit në Komision për Shëndetësi ka thënë se procesi i revidimit të listës së banave esenciale
është në përfundim. Ismaili theksoi para deputetëve se ky proces nuk ka ndodhur që nga viti 2012. Këtë vit në revidimin e kësaj liste, Ministria e Shëndetësisë për herë të parë ka ftuar edhe Agjencinë kundër korrupsion që të jetë pjesë e komitetit për revidim në mënyrë që të evitohet secila mundësi për konflikt interesi. Sipas ministrit Ismaili, revidimi i kësaj liste do të jetë në shërbim të qytetarëve, e cila pritet të mbulojë kërkesat kryesore të tyre. Rikthehemi pas pak zonja dhe zotri, pas shkputjes publicitare në plan të parë do të jetë ushtria e Kosovës. 2 ditë, kur jemi 2 ditë para momentit vendimtar, kur deputetët do duhet të vendosin në kuvendin e Kosovës. Pas pak do të jemi bashkë me zëvendës ministrin e forcës së sigurisë së Kosovës, Burim Ramadanin, për të shpalosur edhe detaje ekskluzive. Qëndroni edhe më tutje me ne. Vendimi i autoriteteve të Kosovës për transformuar forcën e sigurisë së Kosovës në ushtri është një vendim sovran dhe ne mbetet të respektojmë. Atë deklaroi sot në Shkup komandanti i komandës së përbashkët të forcave aleate në Napoli, admirali James Fogo. Komentet e tij, admirali Fogo i bëri në një konferencë për media pranë Shkup pas takimit që realizoi me zyrtarët qeveritarë të Maqedonisë. Janë miqtë e Kosovës, cilët në vazhdimsi po dalin në mbështetje si një vendim sovran që Kosova duhet ta bëjë dhe ka të drejtë ta bëjë, përderisa armiqtë e Kosovës, siç është rasti i Serbisë, po e kundërshtojnë në secilën mas. Është ministri i brendshëm i Serbisë Aleksandar Vulin që u ka dërguar letër 53 ministrive të brendshme të vendeve të ndryshme për të kërkuar që ta parandalojnë formimin e ushtrisë së Kosovës. Në këtë letër, Vulin është shprehur që të mos lejohet krijimi edhe një force tjetër paramilitare në Kosovë e metohi, siç përcjellin mediat nga Serbia. Terroristët e pa armatosur po duan që të armatosen dhe që krimet e padënuara të përsëriten edhe një herë, këtë herë në formimin e ushtrisë, citohet këtë Vulin në komunikimin e tij me 53 ministra të ndryshme të shteteve, siç është cituar pra nga mediat e Serbisë. Por nga ana tjetër, kjo është e drejtë e Kosovës, por sa është bërë gati Kosova, kur jemi 2 ditë para një vendimi shumë të rëndësishëm të kuvendit në fjalë. Deputetët, subjektet politike kanë dalë me qëndrime përbashkëta se do të jenë pro votimit të ushtrisë, derisa unë në studion e Infomagazinës sot do të flas në detaje me zëvendës ministrin e FSK zotin Burim Ramadani, i cili është i ftuar këtu. Zotin Ramadani, mirë se erdhi në studion e Infomagazinës. Mirë se gjej, faleminderit shumë. A është Kosova gati që ta ketë ushtrinë e vet 2 ditë më vonë? Jemi 48 orë para një vendimi shumë të rëndësishëm. Po, sigurisht që po. Janë mund të përmbledhen në 3 aspekte të përgatitjeve për këtë ditë dhe më tutje, sepse asgjë s'përfundon atë ditë. Aspekti parë që ka të bëjë me konsenzusin politik në kuvendin e Kosovës, dhe për këtë është shumë e qartë se kemi konsenzus politik pothuajse në unanimitet për votimin e këtyre projekt ligjeve në tashme, dhe pasaj për fillimin e procedurës së mëtejshme. Aspekti dytë ka të bëjë me aspektin e ceremonisë festive, respektivisht aspektin e pritjes shtetërore pasaj që bëhet kryesisht për institucione vendore edhe kontribusit vendor në këtë proces. Dhe aspekti tretë që është jashtëzakonisht e rëndësishme, ndoshta më e rëndësishme në këto situata, është përgatitja e institucioneve të Kosovës, bashkëndime me partnerët ndërkombëtar, po ashtu me misionin e KFOR-it dhe të tjerët për të garantuar një ditë qetë, të sigurt, në mënyrë që në asnjë mënyrë të mos ketë ndonjë realizim të një skenari negativ, qoftë të jashtëm prej strukturave të caktuara të Serbisë, qoftë prej ndaj aktori jo shtetëror që ka synim nxitjen e tensioneve në Ballkan. Dhe në këtë pikë të fundit, a janë bërë përgatitjet e institucioneve të Kosovës në mënyrë që të ketë masa të duhura të sigurisë që gjithçka të ka përsej mirë, duke e parë dhe duke e patur parasysh një qëndrim kategorik kundër, madje edhe shpifës, siç ishte rasti i zotit Vulin,
përsa i takon një iniciative të një shteti sovran, të pavarur. Është të qartë se institucionet e Kosovës në vazhdimësi marrim informacione dhe indikatorë ose mosim indikatorë për skenaret ndryshme që mund të kenë struktura tilla kryesisht Serbisë, por jo vetëm të Serbisë, dhe mosat janë marrë që atë ditëve tjera, javëve tjera në vijim, të ketë siguri dhe stabilitet në brenda Kosovës në gjithë territorin. Pra është ndezur alarmi. Është rritur niveli i përgjithshëm i mosave në mënyrë që të mos ketë asnjë lloj realizimi të skenareve për cilët mund të them me përgjithësi që jemi në dijeni për ekzistimin e skenareve të ndryshme. Çfarë do të thotë kjo zoti Ramadani, sepse kjo është shumë me rëndësi kur flasim, ekziston një egzaltim në popull edhe në politikë, por edhe të shumë kush për gjithë ata që kanë dhënë përpjekjet e tyre për ta patur Kosovën shtet pavarur dhe janë gjitha shtresat shoqërore që janë angazhuar për një çështje të tillë dhe është me rëndësi të thuhet nëse ka informacione për skenare parandaluese ose skenare destabilizuese që mund të ketë në aspektin konkret. Në vazhdimsi marrim informacione për skenare të ndryshme, cilat kryesisht kanë qëllim të vendosin Kosovën në një situatë të rëndë dhe institucionet e Kosovës në situata që Serbia ka dëshirë të paraqesë si situata agresive ose agresore. Sigurisht shteti e institucionet e Kosovës nuk do të bëjnë asnjë veprim që dëmton shtetin e Kosovës. Përkundazi do të tregoj se këtu ka sistem të vendosur mirë, bashkë me dhe këto flas në secilin rolin e vet, duke përfshi edhe rolin jashtëzakonisht vital të misionit KFOR-it ose prezencës KFOR-it, dhe si tilla jam i bindur që skenaret e tilla destabilizuese janë dëshmu dhe tash dhe do dëshmohen të parealizueshme dhe besoj që logjikat e tilla janë krejtësisht dëmshme. Pra, ka frikë se mund të bëhet ndonjë gjë konkrete në veri, se nuk po duhet i parapri kësaj po e quaj kështu situate potenciale të mundshme. Siç e dim zoti Ramadani, në veri nuk është situata normale, sepse atje kryetarët e komunave kanë dhënë dorëheqje. Narracioni që po ndërton, sikurse e situat edhe Ministrin e Mbrojtjes të Serbisë, zotin Vullin, është një narracion spori krejtësisht i pasakt, krejtësisht i paqëndrueshëm, duke largu vazhdimisht të vërtetën brenda Kosovës, ndërtimin e këtij institucioni, po flasim për forcën, e cila është multietnike dhe profesionale, ndërtuar në standardet NATO-s, dhe as nuk bëhet fjalë për forcë monoetnike, as nuk bëhet fjalë për sigurisë ai quan terroristët shqiptar, pra po flasim për përfaqësim gjithë qytetarëve të Kosovës në një model krejtësisht më të lartë të standardeve të NATO-s. Sigurisht se ata kanë doktrina tjera të vjetra, por se skenaret e tilla jam i bindur që janë të pamundshme moralizu për shkak se gjithë i kemi të qartë. Dhe si tilla ka, po them përgjithësi, ka nivel të zhvilluar, të avancuar të masave në përgjithësi të sigurisë, në bashkëpundim me KFOR-in poashtu. Dhe dihet adresa, po që se ndodh diçka. Sigurisht ne kemi tentuar që të informojmë poashtu, edhe ose të shkëmbejmë këtë shqetësim me gjithë partnerët, sepse adresa është e qartë. Por para se të ndodhë diçka ose të synojnë të ndodhë diçka, besoj që mesazhet edhe të partnerëve janë dhënë Serbisë në mënyrë të qartë dhe si tilla ato skenare mbeten vetëm në letër. Mirë, zoti Ramadani, kaq për sa i takon skenareve të mundshme, u besoj gjithçka është në gatishmëri nga institucionet e Kosovës në këtë situatë kur jemi para një dite shumë të rëndësishme, por ajo çfarë shkaktoi debat shumë të madh në Kosovë gjatë kësaj periudhe të fundit kohore ka qenë qëndrimi i NATO-s.
qëndrimi i Aleancës Veri-Atlantike që nëpërmjet zotit Stoltenberg, sekretarit përgjithshëm, u pa tjetë dhe u pa me shumë shqetësim, në fakt nga autoritetet kosovare, për nga shumë kush, kur paralajmëroi se ndryshimet, ajo bëhet vetëm ndryshime kushtetuese, pra krijimi i ushtrisë, derisa do të ketë pasoja serioze. Ju keni qenë i angazhuar në vazhdimsi në takim me përfaqësuesit e shteteve të veçanta, përsa i takon dikasterit të mbrojtjes, cili ka qenë ky rrugtimi juaj përsa i takon bindjes së mundshme të miqve të Kosovës që ta mbështesin në këtë hap, kur dihet që lista serbe është bllokuese në secilin variant. Ne kemi qenë, unë kam udhëhequr në proces përbashkët me Ministrinë FCK-n, generalin Roma, kolonelin Dreshaj, me cilët kemi pas një angazhim jashtëzakonisht gjerë në ato që e quajmë kampanje informuese, dhe që është dokumentim, informim dhe bashkëpunim ose bashkërendim. Sigurisht kemi synuar dhe synojmë se të arrijmë gjitha shtetet e NATO-s, dhe tash kemi arrit një numër kogja të madh të shteteve të NATO-s që ta japim këtë aspekt të informimit dhe të komunikimit. Po ashtu kemi qëndru edhe në selinë e NATO-s, ku parafësisht me 16 shtete kemi komuniku. Ajo që mund të them është kështu. Duhet ta mirë kuptojmë pozicionin edhe sekretarit përgjithshëm të NATO-s edhe të NATO si organizat, sepse e ka të pamundur momentalisht që të merë qëndrim tjetër. Qëndrimi është i vitit 2014, pra ato që i ka thonë zote Stoltenberg janë sakta të vitit 2014, ndërka që ka të pamundur ndryshime e qëndrimit për shkak të shteteve jo njohëse dhe në NATO secili ka veto. Por, ajo që është jashtëzakonisht me rëndësi, është edhe në aspektet e diskutimeve, edhe në mesazhe të diskutimeve, është të qartë se askush në NATO nuk e sheh këtë si vendim befasues, sepse kanë qenë të njoftuar me gjitha detajet, me gjithë planin, se çka do të shkojmë më tutje, dhe të njëjtën kohë NATO nuk është në pozicion po ashtu të marrë vendim ndëshkues për Kosovën. Sepse brenda kjo do të thotë se NATO s'mund ta parandalojë krijimin e ushtrisë Kosovës. Jo, as nuk ka qëndrim që të parandaloj, nuk ka qëndrim që të parandaloj ndryshimin e mandatit të forcës sonë, por nuk ka as, kur po flasim për pasojat, nuk ka as hapësirë që të merr një vendim për ndëshkim, për pasoja ndaj Kosovës, sepse për të marrë vendim për pasoja ndaj Kosovës, duhet që 29 shtetet anëtare të votojnë për ato pasoja. Dhe është jashtëzakonisht e qartë se brenda NATO-s shumica dërmuese e shteteve të NATO-s përdorin veto, sepse janë krah këtij procesi, janë mbështetës këtij procesi të tranzicionit, i cili për hir të saksisë edhe korreksisë, se e thatë me herët për aspektin e egzaltimit në shtë dhe gjithë popullor. Do ta kemi qartë me gjithë ato se po flasim për një proces afatgjat të tranzicionit, po është vendim i cili njëherë njëtë merët dhe kjo do të ndohë të premten, dhe pas hyrjes fuqi, pasaj fillon tranzicioni, por përmbushja kapaciteteve të plota do të merë kohë. Asë gjë nuk më ndodhë mërna një periudhe të shkurt. Ajo që kemi pa, edhe po e them do shta për herë parë në publik, insistimi i institucionit në Kosovës, dhe po e them me saksi insistimi jashtëzakonisht i madh i kryeministit Haradinaj që të lëvizet me ndryshimin e ligjeve. Në shumicën e takimeve, respektivisht në gjitha takimet që kanë qenë shumë, takimet me NATO-n dhe me partnerët veç e veç, ka qenë dritë e gjelbërt. Ka pasur dritë gjelbërt për lëvizje. Në vazhdimsi? Vazhdimisht. Ka qenë pozicioni zyrtar dhe pozicioni mbështetës. Inkurajues për lëvizje, me kujdes, sigurisht, dhe këtë kujdes e kemi të regu. Mos harrojmë, qeveria e Kosovës, kryeministri dhe qeveria kanë procedur ligjet në 13 shtator.
Dhe sot jemi afër 14 vjetorit. Pra po flasim për 3 muaj procedurë parlamentare. As nuk kemi shku në procedurë të shpejt, tja zakonshme. Sigurisht edhe ne kemi pas ide që të kalojmë në procedura tja zakonshme, që të mos bëhet shumë debat, por e kemi garantu rrjedhën e procesin në rrjedhë normale. Dhe ky proces në rrjedhë normale nuk e ka befasu askënd. Pozicioni zyrtar si organizat multilaterale shumë antarëse është e qartë. Pozicionet mbështetëse janë të drejtë për drejta. Po e theme përgjithësi kjo mbështetje do të dëshmohet edhe të premten, zoti Ramadani, në ceremoninë kryesore do të ketë të ftuar të shteteve të ndryshme, të cilët do të vinë atje dhe do ta mbështesin me pjesëmarrje, shembull shteteve që kanë qenë lokomotiv të këtij procesi, siç është Shtetet Bashkuara të Amerikës, siç është Gjermania. Nuk e di për nivelin, dhe sinqerisht po them sepse është protokolli i shtetit që është organizim mbi ministrinë, prandaj nuk e di nivelin e konfirmimeve, por jam i sigurt që do të ketë përfaqësim të partnerëve, megjithëse prej kuptimit tim të ceremonisë, kryesisht bëhet fjalë për ceremoni brenda shtetit, ku janë deputetët, janë qeveria, janë figura ose personalitetet të rëndësishme të vendit, të historisë, tashmës të përgjithshme. Pra është një numër goxha i madh i njerëzve që janë të ftuar, kështu që megjithëse aspektin e listës së konfirmimit e këto janë çështjet protokollit të shtetit për cilat vërtet nuk i di. Por ajo çfarë mund dini, zoti Ramadani, dhe çfarë është në interes të opinionit publik, ta di është nëse shtetet veç e veç, këta përkrasit, cilët ju kanë thënë juve grahini punës, në fakt, krijojnë ushtrinë sepse është toka juaja, është shteti juaj, janë zotuar se do ta ndihmojnë forcën e sigurisë së Kosovës për çështje armatimi, që është pika më e ndihshme mbase? Spare është tepër e qartë. Kontribuesi kryesor në forcë, ndoshta edhe sigurisht në Kosovë, por në forcë është Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pastaj nuk po i rëndis me emër shtetet, por se Gjermania, Mbretëria e Bashkuar, Franca, po. Me Francën tashmë kemi lëviz në angazhim të përbashkët edhe për marrëveshjet mirëkuptimit, e cila pritet që të ndodhë më njëherë në fillim të vitit të ardhshëm. Me 14 shtetet që kemi marrëveshjet të mirëkuptimit, pastaj kemi shtetet tjera të cilat vazhdimisht kanë ndihmuar dhe kanë kontribuar në FSK. Ajo që ne duam ta bëjmë, sepse kemi qartësu orientimin, është që forca të ketë model të ndërveprueshëm me NATO-n, dhe në institucionet e sigurisë dhe mbrojtjes është jashtëzakonisht e rëndësishme ndërveprueshmëria, dhe të njëjtën kohë të ketë model amerikan të doktrinës, leadershipit, pajisjeve dhe sistemit të armatimit. Ne do ta bëjmë, ose synojmë bëjmë plane afatgjate me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me NATO-n, me shtetet tjera të NATO-s, mos t'i ndajmë vetëm SBA-n. Do të kalojmë në nivel të më njëherë, domethënë pas kësaj procedure, do të kalojmë në nivel të formatit konsultave bilaterale të mbrojtjes me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që është niveli barabartë midis dy ministrive të mbrojtjes. Dhe hynë në planifikim të politika përgjithësi, në planifikim të edukimit, trajnimeve, pajisjeve, doktrinës dhe elementeve tjera dhe angazhime tjera. Përpos kësaj, sipas gjitha orientimeve, pjesëtarët e forcës do t'jenë bashk me ndonjë prej shteteve të NATO-s, që do të definohet me saksi, në periudhën shumë të afërt në misione pasqyruse jashtë, dhe kjo do ta tregoj edhe një herë historinë ose tregimin tonë për një forcë me mandat ushtarak dhe mbrojtëse. Pra me njëherë një pjesë e ushtarëve të FSK-s do të shkojnë në mision pasqyrues jashtë? Do të shkojnë jashtëzakonisht shpejt. Çfarë vendi zoti Ramadani? Në bazë të kapaciteteve aktuale. Po. Vendi nuk është definuar ende. Do të definohet besoj goxha shpejt. Por për këtë, sigurisht, kur po them shpejt nuk është çështje e javësh, por është çështje e muajsh. Dhe për këtë do të definohen pasaj ato që quhen rregullat e angazhimit
në tërsi. Si pas kapaciteteve aktuale, sepse forca e jonë, FSK-ja do të mbaj kapacitetet që i ka tash, nuk ja largojmë forcës kapacitetet që i ka. Por gradualisht do të arris atë. Po do të arrit kapacitetet tjera, sepse kapacitetet tashme që i ka në reagimet të krizave ose të emergjensave, ato kapacitetet do të mbajmë në forcë. Edhe ju, zoti Ramadani, nga e hëna duhet t'ju thrasim zëvendës ministri i mbrojtjes? Pasi të hynë ligjet fuqi, do të fillan ndryshimi zyrtarisht, po flasim pra. Ligjet fuqi kanë një procedurë, është në shkrimi i presidentit, pastaj shpallja në gazetë zyrtare, nëse nuk do të ketë sfidim në gjykatë kushtetuese. Nëse ka sfidim në gjykatë kushtetuese, atëherë sigurisht është procedura e gjykatës kushtetuese. Kjo është paralajmëruar vetëm nga përfaqësuesit e listës së. Prandaj edhe përmenda, unë jam i sigurt që ne kemi bërë një punë të saktë në ligje që nuk dalin në kontradikt në asnjë formë me kushtetutën e Kosovës. Po çfarë mund të bëj një ankesë në gjykatën kushtetuese? Vetëm ta disa javë hyrje në fuqi të ligjeve. Por me hyrjen në fuqi të ligjeve, atëherë ministrisë ndrohet emri, do të ketë emrin Ministri e Mbrojtjes dhe, çka është jashtëzakonisht e rëndësishme, edhe për nivelin e brendshëm të qeverisjes, edhe për aspektin planifikues, ministria do të ketë riorganizim. Pra do të ndodhë riorganizimi e ministrisë, sikurse ndodhë tranzicioni ose riorganizimi realisht i FSK-s. Çfarë do të thotë në praktik ky riorganizim i ministrisë, zoti Ramadani, si t'ua shpjegojmë më thjesht shikuesve? Ministria merr detyra shtesë, merr detyra edhe të politikave të mbrojtjes. Dhe po ashtu merr detyra shtesë në raport me forcën, sikurse forca ndërton shtabin e përgjithshëm, që nuk ka realisht tash, dhe ka detyra tjera shtesë ndaj kësaj. Kjo që ndodh nëse e shpjegojmë kështu, në struktura organizative, ato kutijat e strukturës organizative do të ndryshojnë sipas mandatit të ri, sipas detyrave të reja, dhe për këtë do të ketë një vazhdimisht por do të ketë thellim dhe avancim të punës krahasuese dhe analitike për të pasur një strukturë organizative të saktë dhe moderne, duke ruajtur, sepse kjo është objektivi politik, që të ruajmë modelin e integruar të Ministrisë dhe FSK-s. Pra, në rastin e Kosovës, ka shumë shtete, disa shtete të NATO-s, që kanë model të integruar, pra aty ku punojnë edhe civilët, edhe njerëzit me uniformë ose të uniformuar, në të njëjtën strukturë. Qartë, po e shohim natyrisht në këto ekrane, përpos flamurit Kosovës, në plan parë forcën e sigurisë dhe ushtarët në ushtrime të ndryshme, cilat i kanë realizuar në rajon, por edhe pampamje që janë edhe brenda vendit Kosovës. Kjo ka përshtypje që është në Krivollak të Maqedonisë. Krivollaku që është një prej bazave të shërbitjes më të mira në Ballkan. Edhe ne kemi raport jashtëzakonisht mirë edhe me Maqedoninë, sikurse kemi me Shqipërinë edhe me Malin e Zi, që të shkëmbejmë kapacitetet. Pra ka në kuadër të asaj që quhet mbrojtje e mençur, shkëmbim i kapaciteteve. Dhe sigurisht FSK-ja, përpos rritjes së kapaciteteve, mund të them që tashmë me 14 dhjetor, a ditë kur ligjet pritet të miratohen në kuvend, do të festojmë edhe një element tjetër në përgjithësi, që është diplomimi i parë i pilotit të helikopterëve të FSK-s. Pra, FSK-ja do të ketë pilotin e parë të diplomuar. Pilotin e parë të Kosovës të diplomuar. Që do ta drejtojë helikopterin, jo avionin. Jo avion, Kosova s'do të ketë momentalisht, nuk ka plan për forca ajrore të tillë. Kush është ky fatlumi, sepse ka përshtypjen se do bëhet rockstar. Do doja që t'ja lëm hapësinën e emrit edhe pamjes, por besoj që është e vlefshme. Që të themi që Kosova do të ketë pilotin e parë, i cili do të diplomoj këtë ditë
pra deri të premtën, do të diplomoj në Turqi, në Akademinë Ushtarake të Turqisë, dhe pastaj do të vazhdoj kthehimin në Kosovë që të shërbej Kosovës. Dhe si tillë nuk do të jetë i vetmi, po besoj. Sigurisht nuk do të jetë i vetmi. Sigurisht nuk do të jetë i vetmi, po është i pari në këtë nivel, me Akademinë Ushtarake të pilotimit në helikopter, dhe si e tillë është një ngjarje po ashtu. E rëndësishme është koincidencë 14 dhjetorin, në fakt kur është e përfunduar ceremonia diplomimet, por është një koincidencë jashtëzakonisht e mirë, për cilën gjithë besoj duhet jemi të ndihemi mirë të paktën. Por kjo çfarë do të ndodh me helikopterët? Ku do merren helikopterët? Ku është çështje e adresimit pasaj, sigurisht që do të jenë mund të jenë dhe synojmë që të jenë standard amerikan. Por se kjo do të jetë rritje, nuk besoj që në vitin e parë do të ndodhë, por pas vitit parë e tutje do të ndërtohet njësia kombëtare e helikopterëve, e cila do të jetë multifunksionale, jo vetëm për FSK-n, por sigurisht që do të jetë nën aset kombëtar i udhëhequr dhe i menaxhuar nga forca. Është shumë e kushtueshme kjo puna e helikopterëve. Kemi mjete, ka Kosova buxhet mjaftueshëm në fakt për të siguruar shumë helikopter? Ose sa helikopter është planifikuar të ketë, base zoti Ramadani? Nevojat edhe kërkesat e sigurisë determinojnë nga herë, ose vazhdimisht, edhe kostën, dhe kostët njëjtën kohë determinon mundësinë e përgjigjes atyre nevojave edhe kërkesave, por njësi kombëtar, aset kombëtar ose njësi e helikopterëve që i shërben disa institucioneve, është domosdoshme, është në plan, është në planifikim, dhe do të ndodhë në pak vitet në vijim. Pra ndës është saktuar në saktësi? Jo, është edhe e rritjes kapacitetit, sepse sa më shpejt që ne rritim kapacitetet edhe të pilotimit edhe të mirëmbajtjes, aq më shpejt do të jemi në gjendje që ta kompletojmë një njësi helikopterës që do të shërbej FSK-s, do të shërbej policisë, emergjencave edhe shëndetësisë. Mirë, folëm edhe për simbolikën, base simbolika mësë miri dëshmohet me ato hamvit, veturat që i përdor ushtria e Shtetet Bashkuara të Amerikës, produkt padyshim unik amerikan, cilat besoj se do të plasohen për opinionin publik ditën në pjesën ceremoniale. Po flasim për helikopter, gjitha këto janë mjetet shumë të kushtueshme zoti Ramadani për t'u qartësuar opinionit publik. A ka buxhet mjaftueshëm Kosova, cili do të jetë buxheti, sepse flitet për një ushtri, në fakt fliten shifra të ndryshme, por mbase është një minimum për cilën është diskutuar edhe më herët, një 100 milionësh që të shkojë gjatë një viti. Cila është e vërteta këtu dhe si qëndron puna më saktësisht? Rritja e buxhetit do të jetë gradual, sepse normalisht, nuk është vetëm sa për të thënë, nuk guxojmë ta disbalancojmë buxhetin. Kjo është te përheqar. Pra, programet tjera nuk mund të dëmtohen për shkak të investimit në program të mbrojtjes. Por, rritja graduale ka një synim që brenda këtij procesit të tranzicionit të arrim kemi 2% të GDP-s në program të mbrojtjes, në FSK dhe në Ministritë të Mbrojtjes. Dhe me rritjen e GDP-s, po shpresoj në vazhdim. Sa është buxheti fillestar? Buxheti i tashëm, ose i vitit kaluam, që ka shku dikon rreth 55 milion, për FSK-n po flas, sigurisht se do të rritet me njëherë në 5.5 milion, dhe me gjasa reale që të kemi edhe rritje shtesë brenda vitit të ardhshëm, për t'i plotësuar pak disa prej nevojave elementare. Dhe si e tillë do të rritet vazhdimisht. Pra në 5.5 dhe në 10-11 milion do të rritet vazhdimisht në secilin vit. Për 5 milion do të rritet më shumë gjatë secilit vit. Gjatë secilit vit. Shtesë për procesin e tranzicionit. A është mjaftueshëm kjo, është bërë studimi duhur? Jo, kjo është baza elementare. Po flas që mund shkoj deri në dyfishim të këtij 5.5-shit. Vetëm varet prej kërkesave dhe saktësisë së nevojave në proces të tranzicionit. Dhe si e tillë, brenda këtij 10 vjeçari do të arrijë një shumë të konsiderueshme për ne, për mundësitë buxhetore të Kosovës, duke përjashtuar vazhdimisht donacionet e vazhdueshme që marrim. Pra ka raste kur ne
blej me bugjetin e Kosovës pajisjet të caktume dhe në vlerë të pajisjes marrim donacion të njëjtë. Si është kjo puna e blerjes, sepse kjo është shumë e rëndësi, që të ketë një transparencë, zoti Ramadani, në mënyrë që opinioni publik ta di se ku shkojnë mjetet ose si shkojnë mjetet, si blien pajisjet për forcën e sigurisë së Kosovës, dhe cilat janë procedurat në terme në fjalë shkurta. Dy mënyra. Mënyra e parë që është publike, respektivisht me procedurë publike në temat ose pajisjet që nuk kanë bëj me sensitivitet shtetëror ose sekret shtetëror, dhe pjesa tjetër që me vendim të qeverisë, dhe kjo ka ndodhur si vjet, me 5 shkurt të këtij viti, është qeveria e Kosovës ka marrë vendim për përjashtim, quhet përjashtimi i neni 3 të ligjit prokurimit, që e ban procedurën të negociuar dhe jo publike, por se sigurisht edhe kjo procedurë e negociuar pastaj nënshtrohet auditimit të brendshëm, auditorit jashtëm, pra ka mekanizma mbrojtës, të cilat kanë bëj me aspektet të specifikave të cilat realisht nuk mund dalin publik. Dhe si tilla pastaj kontaktohen dhe zhvillohet negocimi me shtetet apo me kompanitë që përfaqësojnë prodhime të caktuara që janë sigurisht me ato që quhet security clearance, me verifikimin e sigurisë së shteteve, po edhe të shtetit tonë. Pra ka procedurë e cila sigurisht qeveria në mbledhjen e fundit, pardje, ka marrë vendim për themelimin e grupit që të draftoj rregullorën e saktë të kësaj procedure, që është shtesë, në rregullore shtesë, që të jemi sa më të saktë në qeverisjen e këtyre blerjeve, në mënyrë që të ketë saksi jo vetëm për këtë, por edhe për procesin e ardhshëm. Për shembull, cilës procedurë janë nënshtruar hamvit? Këto që përfshihen janë donacion. Këto janë donacion, po hamvit e kam fjalën. Çfarë procedure janë? Është me vendim të qeverisë të 5 shkurtit për prokurim të negocium, dhe është e qartë që... Sa i ka kushtuar buxhetit Kosovës ato? Flitet për shifrat ndaja, apo s'keni drejt të thoni? Sigurisht që është pak mbi 5 milion, nuk po e them saksin e shifrës, por është pak mbi 5 milion. 24 hamve janë të blera nga shteti i Kosovës, dhe 27 janë donacion nga shteti Amerikan. Mirë, zoti Ramadani, me këtë pjesë përfundimtare, këto janë edhe zoti Veseli atje në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku ende është në vizitë, vazhdimisht në mbikëqyrje dhe po e quaj të trajtim. Për saksi këto janë pajisjet të Gardës Nacionale të Ajovës. Të Ajovës, po, në Demojnë, po. Këto janë pak duken që janë futuristike për një ushtri të Kosovës, këto pajisje nëse i referohemi Shtetet e Bashkuara. Varet jashtëzakonisht shumë prej terrenit, sepse tashmë kam filluar ti kuptoj specifikat e këtyre. Është çështje edhe e terrenit. Terreni i Kosovës megjithatë ka avantazhe jashtëzakonisht mirë, edhe për shkak të masisë ose vogëlsisë, ta themi, hapësirës së ngushtë të terrenit të Kosovës, edhe për shkak të gjeografisë, e cila është jashtëzakonisht e përshtatshme për sidomos për le të ndërhyj këtu sepse jemi në 2 minutë që e fundit. Këto pajisje, këta ushtar, deri në 5.000, sa është folur, deri në 5.000, do shkojnë edhe në pjesën veriore të Kosovës? Kosova është një e pandashme, dhe si e tillë forcat sigurisë, varësisht prej kërkesave dhe nevojave të sigurisë, do të jetë aty ku ka nevojë dhe ka kërkesë. Do të edhe në pjesën veriore? Absolutisht po. Absolutisht po. Por kjo... Me ushtar serb? Ne kemi ushtar serb edhe të pjesës veriore, janë mbi 30 vetëm nga pjesa veriore që shërbejnë në një pjesë tani u dërhoq në bazë presioneve nga Beogradi. Po, në fakt nuk ka pasur prej verjet raste të tilla, ka pasur kryesisht prej zonës Anamoravës, që ka qenë fatkeqësi gjithaj presion edhe ajo kryesim. Por forca e sigurisë asnjëherë nuk do të defiloj për qefe, apo për krysnime, apo për tregu forcë. Forca e sigurisë, sikurse ushtrit tjera të vendeve demokratike, qëndrojnë në kampët, kazermat, apo bazat ushtarake të veta, dhe vetëm në kërkesë
dhe nevojë të sigurisë reagojnë, ofrojnë ekspertizën ose operacionin e vetë. Nuk është çështje e kalimit edhe sjelljes në për territor caktuar, as në për Prishtinë nuk sillen për tregu forcë, është vetëm me kërkesë apo me nevojë të sigurisë. Për ta mbyllur këtë intervistë që ishte shumë informuese zoti Ramadani, më çfarë do i thoje ushtri ose forcë e sigurisë së Kosovës? Ma jep një fjali. Forca armatose do t'i thoja ma me qef, por forca jonë është FSK-ja. Për mua është forca jonë, është fjalia ma e mirë që besoj që mund ta përshkruaj FSK-n. Sigurisht është forca e sigurisë Kosovës, forca jonë. Zoti Ramadani, të faleminderit shumë për pjesëmarrjen sot në Infomagazin, besoj se opinioni publik ka mësuar shumë detaje të rëndësishme për Faleminderit juve. Ceremonisë, por edhe funksionit të ardhshëm të Forcës Sigurisë së Kosovës. Zonja Zotri, në këtë pjesë përfundimtare të Infomagazinës do flasim për situatën e krijuar në Shqipëri, për të disa të ditë po vazhdojnë protestat me kërkesa të ndryshme që kanë ndodhur në disa qytete, jo vetëm në Tiranë, që nisën studentët dhe që e vazhduan në disa kategori të tjera. Me këtë kronik nga kolegët e ABC News të Tiranës e përmbyllim edicionin e sotëm të Infomagazinës. Shihemi nesër në terminin tonë zakonshëm. Për më shumë se 3 orë tubim, studentët e Shkodrës marshuan përmes qytetit duke u bërthirrje banorëve dhe gjimnazistëve. Ata u ndalën edhe përpara ndërtesës së njërit nga gjimnazet. Aty stafi pedagogjik kishte penguar nxënësit të bashkoheshin protestës. Studentët nuk duan negociata se nuk mund t'i besojnë një manipulatorit, një njeriu që shfrytëzon rinin për qëllimet veta. Tu po shfaqen në për studio, si t'ishte lejlek. Sinqerisht, ke ishte ne gjithë shumë i po ishën për kryeministën shqiptar. Do bashkangjitina me Tiranën, atje sepse atje është lufta kryesore. Gjatë 5 orëve protest në qytetin e Korçës, studentët arritën të bllokojnë 2 rrugët nacionale, atë Korçë-Pogradez dhe Korçë-Kapshtic. Më pas ata u informuan për presionet në gjimnaze dhe protestuan përpara godinave duke denoncuar hapur mësuesit që pengojnë nxënësit të protestojnë bashkë me ta. Studentët e Korçës ishin të parët që këtë të mërkurë nisën protestën përpara godinës së universitetit për të marshuar më pas drejt bulevardit Republika. Më herët drejt Tiranës u nisën 2 autobus me student që do të qëndrojnë në protestën e kryeqytetit. Në Gjirokastër pati rritje të numrit të studentëve që protestuan. Këtë të mërkurë u boshatisën auditorët dhe protestuesve të ditëve më parë. Janë bashkuar edhe studentë të tjerë. Ata u grumbulluan përpara godinës së universitetit dhe qëndruan në heshtje për 3-4 orë. Studentët e Universitetit Ismail Qemali në Vlorë u kërkuan edhe studentëve të tjerë të bojkotojnë mësimin dhe të bashkohen atyre. Nuk ka dialog, dialogu ynë është në shesh. Jemi kërcënuar, por ne nuk kemi frikë. Bashkohuni me ne, jo politik, janë parullat e tyre. Studentët e Elbasanit mbajtën përreth 3 orë të bllokuar rrugën Elbasan-Tiranë. Fillimisht u grumbulluan përpara korpusit të universitetit, më pas marshuan në bulevardin e qytetit. Autostrada Elbasan Metallurgji u bllokuan në vendin e njohur si rreth rrotullimi i luleve, por kur konstatuan se automjetet po qarkullonin nga rruga e vjetër, studentët ecën mbi 6 kilometra në këmbë dhe bllokuan rrugën Elbasan-Tiranë tek rreth rrotullimi i Bradasheshit.